Të dashur peshqi, po fillojmë me një mesazh për ju në vitin 2026 dhe kemi balancën, ndryshe justice apo drejtësia, flet për ekuilibër, drejtësi, shkak, pasojë, vendime të drejta dhe karma. Kjo është një ekuilibër emocional, do të thosha. Qartësi mendore, vendime të drejta, paqe të mbrëmshme, shërim përmes pranimit, lidhje thellë me intuitën, lidhje thellë me veten e juaj. Mesazhi që jep kjo letër thotë gjej qendrën tënde dhe mbaj ekuilibrin mes gjithçkaje. Ashtu si kjo grua që mban enën pa derdhur ujë, ti je i ftuar të mbash emocionet, përgjegjësi dhe energji pa u humbur. Peshqit janë shenjë emocionale, intuitive, empatike dhe shumë shpirtërore, që drejtojnë nga Neptuni dhe Jupiteri. Kjo jetë të përshtatet si një dorez. Ti jeton natyrshëm në botën e ndjenjave dhe ëndrave, por ndonjëherë humbet kufit ose ekuilibrin, të dashur peshqi. Për ju është një letër shumë pozitive dhe mbështetëse, të dashur peshqi, të konfirmon aftësinë tënde natyrale për të gjetur harmoninë në mes kaosit emocional. Ti je pra kjo grua që mban apo ecën mbi ujë pa u lagur, ta themi kështu. Në përgjithësi një mesazh goxha i butë dhe i shërues. Ti tashmë ke gjithçka që të nevojitet për të qëndruar në ekuilibër. Besoj intuitën tënde, ruaj kufit emocional dhe lejo që transformimi të ndodhë natyrshëm. Kjo është letra çfarë pasqyron. Unë mund ta përshkruaj kështu, ta them alla shqiptarçe. Të mbajmë balancën në çdo vend që jemi të detyruar tani. Nga që nuk do humbisni asnjë mundësi për ta parë, për ta gjykuar, për ta marrë apo për të fituar. Do thotë keni gjithçka që nevojitet për të arritur aty ku dëshironi. Mjafton të qëndroni të balancuar, të dashur peshqi. Kur them balancuar, që çfarë t'ju mendon mendja, të thotë dhe zemra juaj. Pra,